Përshëndetje miq, mirëse erdhët te kuzhina e Lolës. Sot do të gatuaj një cheesecake me kendera, e cila bëhet shumë e sheshme, është pak e ëmbël, por që është jashtëzakonisht e mirë. Këtu kemi marrë parafërsisht 300 gram me keksa të bluar. Nëse ju nuk keni keksa të bluar, atëherë mund të përdorni çfarë do lloj keksa dhe t'i bluani. Gjithashtu, te keksa do të shtojmë rreth 70 gram me margarin të shkrirë. Përzije mirë e mirë dhe pastaj do të vazhdojmë dhe do të shtojmë lëng. Pasi që kjo sasie e margarinit të shkrir nuk na mjafton për këto keksa. Këtu kam marrë lëngun të cilën e kam përgatitur vetë, është lëng i karrotave dhe i portokallit, është 100% natural dhe e bën këtë cheesecake shumë të sheshëm. Ju mund të përdorni lëng portokalli të cilën do e bleni të gatshëm. Ose, për ndryshe, mund edhe jo ta përgatitni në shtëpi. E përzijem me lugë dhe gradualisht do të shkojmë dhe do të shtojmë lëngun, pasi që do e shikojmë me sy se sa do të na nevojitet. Natyrisht se keksat nuk është nevoja që të bëhen çollë të buta, por vetëm që të fillojnë që të zbuten dhe pastaj do t'i kemi gati që t'i vendosim tek tava. Është një cheesecake shumë i sheshëm, i cili është jashtëzakonisht i mirë të shërbehet i ftoft dhe pas iftari. Gjithashtu, është edhe një procedurë shumë e shpejtë e gatimit të këtij cheesecake-u. Tani, keksat i kemi gati dhe do i vendosim tek tava. Nuk është e nevojshme që tava të lyhet me diçka, vetëm i vendosim me njëherë keksat dhe me anë të lugës i shtrijem. Në këtë mënyrë, veprani edhe jo, shtrijen shumë lehtë. Unë i vendosa në këtë madhësi të tavës, për arsye se është një tavë më e vogël, jemi pak persona dhe dëshirova që të më dalë më e trashë. Ju nëse dëshironi që t'ju delë më shumë dhe më e hollë, atëherë vendosin në ndonjë tavë më të madhe. E shtrijem mirë e mirë me anë të lugës, në mënyrë që të ngjitet mirë për tavë. Tani e kemi gati dhe do të vazhdojmë me procedurën e radhës. Këtu kemi marrë një pako me kindera. Ju nëse dëshironi që t'ju delë më e trashë dhe të ketë më shumë shije të kinderit, atëherë shtoni më shumë kindera, vetëm se e bën edhe më të mirë. Shtojmë pra një pako dhe do e vendosim në një tenxhere me avull dhe që ta shkrijem. Tani kemi marrë 250 gramë mascarpone, do i hedhim sheqer plohër, 1-2 lukë, dhe do e rrahim mirë me mikser. Pra e kemi gati, tani kinderat janë shkrirë dhe do i vendosim tek masa me mascarpone dhe sheqer plohër. Del një cheesecake shumë i sheshëm, sidomos për ata të cilët i adhurojnë që tortët të jenë të ëmbla. Tani këtë masë do e rrahim prap me mikser, në mënyrë që të bashkohen kinderat me mascarponën. E rrahim mirë me mikser që të shpërndahet në të gjitha anët mirë. Tani këtë mas do e vendosim tek pjesa me keksa, pra kjo është shtresa e dytë mbi keksa. Tani e shtojmë tek keksat. Ky është cheesecake i cili gatuhet jashtëzakonisht shpejt.
Edhe këtë mas do e shtrije mirë me lukë, duke u munduar që ta shtrim në të gjitha anët njësaj, dhe pastaj vazhdoj me përgatitjen e shtresës së fundit. Për shtresën e fundit do të na duhen rreth 100 ml me ajk të ëmbël, të cilën do e nxehim mirë në një tenxhere. Pasi e kemi nxehur mirë, tani do të shtojmë kinderat edhe një pako tjetër. Nëse dëshironi që edhe kjo mas ju del më e trash, atëherë përdorni edhe më shumë kindera. Unë e lash në këtë mas, por ju mund të shtoni edhe më shumë dhe të ju del edhe më e trash. Shtresa e fundit. Pasi që kinderat janë shkrit dhe kopla e nxeht, tani vetëm e shtojmë mbi shtresën e dytë dhe e kemi gati që ta fusim në frigorifer për ftoje. Ky cheesecake duhet të qëndrojë në frigorifer të ftohet për disa orë dhe pastaj të shërbehet. Është shumë e shijshme kur është e ftohur mirë. Pra shikoni se pak shtresa e fundit më është bërë hollë, pasi që unë përdora vetëm një pako të kinderave, por ju mund të shtoni një pako më të madhe të kinderave dhe atëherë do t'ju del më e trash. Për një dekor të thjesht, unë përdora disa nga copat e kinderit të mbetur. Mund edhe të mos përdoret kjo pjesa si dekor, të mbetet kështu vetëm e thjesht, pasi që duket shumë bukur, por gjithashtu ka dhe shumë shije. I vendosim folje elastiku dhe e vendosim për frigorifer që të qëndroj për disa orë. Tani, e marim dhe i vendosim në pjata, por natyrisht pasi që ka qëndruar për disa orë në ftoje. Shikojni se sa e mirë që është bëm. Pra, kinderi ka tre shtresa dhe ka shije shumë, shumë të mirë. Besoj se do e provoni edhe jo, sidomos do t'ju shërbej shumë mirë pas iftarit nëse keni zakonisht të musafir, gatuhet shumë shpejt, por ka edhe shije të jashtëzakonshme. Shikojni sa i mirë që është. Prehet shumë lehtë edhe duket shumë bukur në pjatë. Tani do e provojmë pak. Shikojni sa mi ndohet. Është shumë i sheshëm. Jashtëzakonisht i sheshëm. Gatuani edhe jo për familjarët e juaj dhe besoj se do t'ju pëlqej receta ime. Mirëmbajtje.